Shprehim keqardhje për jetët e humbura dhe në të njëjtën kohë ngushëllime familjarëve të të vrarëve. Vlerësojmë se qeveria, apo më sakt partneri shqiptar në qeveri BDI, nuk kanë bërë sa duhet që të parandalohet eskalimi i situatës. Akomodimi i banorëve të ngelur pas streh dhe kompenzimi i dëmeve të shkaktuara të bëhet shpejt, i plot dhe pa asnjë vonesë. Apel shqiptarëve që të mos bien pre e skenarëve të partive maqedonase dhe disa shqiptarëve në thojzat të ndershëm, që të mos shëndrohen në mish për top. Dënojmë me forcë deklaratat ofenduese dhe denigruese të disa shqipfolësve kundrejt udhëtësive të Shqipërisë dhe shtetit të Kosovës. Rruga e vërtetë e shqiptarëve të Maqedonisë është rruga të cilën e sugjerojnë aleatët tonë ndërkombëtar, SBA, NATO, EU, si dhe shtetet shqiptare Kosova dhe Shqipëria. Partia Demokratike Shqiptare do të vazhdoj të angazhohet me ngulm që në kuadër të një procesi politik ku dialogu me shqiptarve dhe maqedonasve do të jetë i vërtet, si e vetmi alternativ për realizimin e të drejtave të shqiptarve dhe për debrokimin e proceseve integruese në NATO dhe BE.